Edhe në këtë 29 nëntor, politika në Shkodër ka festuar e ndarë. Si çdo vit, kanë qenë të matët dhe veteranët të luftës nacional çlirimtare që kanë përkujtuar ditën e 29 nëntorit si ditën e çlirimit, duke vendosur kurora me lule pranë monumentit dhe varezave të dëshmorëve. Ndonë se veteranët nuk harruan të përshëndesin me grusht simbolin e diktatorit Enver Hoxha. Kryetari Lançëve Ebi Fishta shprehen keqardhjen që bashkia Shkodër po shkel kushtetutën pasi nuk i është përgjigjur ftesës së tyre për të marrë pjesë në këtë aktivitet që shteti hynë një ligjërisht. 10 ditë përpara i qova kryetarit bashkisë një letër speciale bashkë me ftesat për të ardhë sot në mledhje. Edhe në fund i thash lutemi me këtheri përgjigje. Fatkesisht aja nuk më sodhi përgjigje. Ne, veteranët, jena njerës edukuar. Ashtu, nuk i imponojmë njerëzve vendosin e 29 nëntorit ose 5 majit. Puna është tyne, por kja është në kundërshtim plot me kushtetutën e Republikës Popullore të Shqipërisë. Të përshëndes gjithë popullin e Shkodrës, gëzuar festën 28 nëntorit, përkullem me respekt para dëshmorëve, veteranëve dhe pasardhësve tyre që nuk i harrojnë, po i vlerësojnë vazhdimisht vit pas viti dëshmorët e dhëut. Unë i uroj nga zemra gjithë shqiptarët për festën e qëtërimit 29 nëntorit. Nuk besoj që ka arsye na me vazhdu më marrë me 28, me 29. Nuk jam unë që i kalcej tjetit kur dhe mi festu dhe të linjen, maksimumi mundëm ma që mi shku në dhe të linje, pra na jashtë di qka absurde që na vazhdu më ka skena me që më marrë, i me marrë në të anditën si mi dalë ata festa që i kena copa copa. Kjo ditë shorbeu për dhënë mesazhe dhe nga deputeti Çela, i cili në shënjestër pati drejturinë arsimore. Mendoj që data 29 sot është datë veçantë për në gjithë ne, por njëkohësisht një mesazh të shkurt. Nuk është puna që ne të vim këtu çdo 29, po një mesazh më tepër për drejtorinë arsimore, të cilët do kisha thënë që fëmijët, moshat, sidomos shkollat fillore, por njëkohësisht edhe të mesmit, sikur ne dikur kemi ardhur shpesh herë, kemi punuar, kemi ndërtuar, kemi pastru, kena ly, kena, jo vetëm që të presim diçka nga bashkia, të janë punë punëtarit cilët të pëthan, ja fusim gjak edhe trive tonë. Kurora me lule nga veteranët dhe të majtët janë vendosur edhe në monumentin 5 herojnë të Vigut.